Krerët të komuniteteve në Shkodër një zëri kanë dalë kundër projektligjit të hartuar nga Ministria e Drejtësisë dhe ajo e Mirëqenisë që propozojnë lejimin e bashkëtesës për homoseksualët. Ata i kërkojnë qeverisë të mos miratojë këtë ligj pasi kjo sjell pasoja fatale për familjet shqiptare. Cili është personi që meriton masë shumë të respektin tim, tha nana jote. Në konferencën me temë besimi fetar dhe familja si një rrugëtim famulltari i kishës ortodokse, ka ngritur shqetësimin se qeveria po shpërfill komunitetet fetare, duke mos i pyetur dhe as ftuar në tryeza ku flitet për të tilla ndryshime ligjore. Me këtë proces transformimi po krijohen lloj-lloj pseudofamiljesh. Këto familje të reja që nuk kanë asnjë lloj baze apo vlera shoqërore, por kanë një shpërqendrim dhe prishje të imazhit të familjes normale. Këto ndryshime po i bëhen me arrogancë, pa u konsultuar me popullsinë, që është mjaft e ndjeshme ndaj këtij fakti djallëzor, edhe aq më pak me komunitetet fetare, pra me neve, të cilat rregullisht injorohen në ligjbërjen e këtij lloji. Mesazhe të forta lëshoi nga ky takim edhe kreu i kishës katolike Imzot Masafra, i cili tha se korrupsioni dhe zhvillimet e fundit teknologjike po ndikojnë tek familja e shëndoshë, e cila është shtylla e shoqërisë. Adoleshentët kushtëzohen shumë nga moda, nga shoqëria që i rrethon. Për këtë duhet të punojmë shumë për të formuar ndërgjegjen e tyre. Kemi rrezikun e drogës. E fillimisht adoleshentët e fëmijët fillojnë nga kurioziteti. Duhet të edukohen edhe në përdorimin e mirë të medjave dhe për të gjitha mjeteve elektronike. Takimi mbi familjen ku ishin të pranishëm studentë dhe drejtues shoqatas kishte në fokus ndërgjegjësimin e të rinjve mbi rëndësinë e familjes.